Kjo javë e fundit e muajit mars ka nisur me paqëndreshmëri në kushtet atmosferike të motit. Rreshje shiu, erë dhe ulje temperaturash. Kështu ka nisur kjo e hënë. Ndryshe nga fundjava që kishte plot diell dhe temperatura të larta, kjo e hënë ka ngjasuar me një ditë imri. Moti I paqëndrueshëm shoqëruar me shtrëngata shiu dhe erë ka shoqëruar pjesën më të madhe të ditës. Temperaturat mësohet se varjuan nga 10 deri në 16 gradë Celsius, ndërsa forca e erës ka qenë 10 deri në 12 metra për sekond, valësimi në 8 deri në 4 ball. Situata në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend, mësohet që ka qenë e qetë, nuk janë regjistruar vonesa në nisjen dhe mbritjen e tragjeteve të linjës, ndërkohë që ka vijuar normalisht puna në sektorin e madhrave. Sipas parashikimeve, pritet përmirësimi kushteve të motit në orët në vijim.